Familjen e kam edhe e kom pas, mundesh me pyet këtu privatisht se këtu s'po për familjen teme të kam dhënë. Biri jeme. Shumë gangster e erë. A ke rraf në erë në i çunë? Une, o i zemër, une djepin e kom pas mangupis. A din që i bjen të na? Të jo. Po. Nina, nona, manguplak. E veç shtu. Pilote i erë në timon, besoj. Vetë Klevion. Se ke qenë me Klevion? Unë e se di kom harru me E kam bashkë, se di me Pas Klevion. na gra diçka Audis, diçka më ka përmend një kongë, diçka. Se di, se kam gjurë. Po dhe, një farë tripi që është shapedione, Aha. kështu. Pilote në Audi, Fjolla Morina, thot. Po dhe diçka që ashtu u punën. E, Si është konga më çuna, komentoni pak rëp. Familja... Në çfarë veni rrit, në- Unë nonën jap shifsha kriminele, po a dim se ju thuni kriminele, pse na kon grande babës. Jena kon grande o babës. Asnjë cek s'ka guzu me boe. E po Klevio, ka qenë i famshëm atëherë kur e ke pas taku? Ceca ka vlajt në hotel të baba jeme. Ceca Rëznatović. Kush është ai? Hen në Google e këshyr birë, kush është? E kriminela, ë, në. Po, nga këtu të na, si t'ke, se të para luftës vlla, s'ke pas shore pa komuniku me sërbë. A o që ashtu? Me Si shkia. s'ka? Po mi mos ço Ja, po, bashk. Edhe po, babës tem ju kanë tutë shumë. Se u bon shumë grande, baba jeme. Edhe i vetmi shqiptar u konë që ka mojt me migjallart e mi muzikë shqiptare edhe këngëtarët gjithë me Shqipëri, me Kosovë kanë mojt në hotel te familja jem. Edhe i kanë investu edhe i kanë ndihmu edhe krejt këngëtarëve. Edhe tash ti mund me thonë gjithçka, po kupton njerëzit kështu. Se përpara u konën kush A ke vlla Fjolla? Vlla, a ke vlla? Mhm. Një e kam. Pa që jetë. Po motër nuk e. Motra i kam, motrat i kam, njënën e kam në Amerikë, njënën në Portugali, edhe vllavin në Francë. Katër kalamaj. Krejt i kam jashtë, veç vetë unë në Kosovë. Nuk e lëviz ndonjëherë nga Kosova. Jo, kom lëviz, çikën e kom linë në Do të Amerikë. bëj i pyetje tani, po me këtë fisnikun, si e njoftër? Po, vallai me thonë drejt, a, kot e kot nuk e di as vet, qysh ka ardhë dhe te qaj momenti, po pa të ardhë një moment cilën une i përjetova një lidhje që e pata vdiq personin fjalë që shumë e dashurova, edhe e vujta shumë, pastaj u lodha për qasaj jetës, e thash hajde bëj një djalë kështu të mirë, djalë i mirë, a vëden? Ky është të kesh djalë i mirë, edhe më ka njoftu një djalë i hallës, fakt, po ai nuk e ka njoftën kështu me gjona, e ka di që djalë i mirë. Edhe vendosa me njoft kështu, kot. Edhe ai për respekt, se ti e një edhe nashta personalisht, kështu punohet me ti thu me këta s'ka kur të rren. Po, është krejt ndryshe. Edhe u bo që ashtu, që më s'po foli më shumë. Cila ka qenë dhurata më e madhe që ke marrë? Ko. Unë s'është që ku marrë dhurata, koza, kështu. Si s'të kam bërë ndonjëherë në i mashkull dhurata? Jo, koza. Pse? I kom dashtën kështu, pa dhuratë. E me në i dhurata kanë bërë për qepë ato? Po dhuratat o kozak në një shifra i kom ble edhe vetë. Qa ke ble më të shtrenjtë? Po kom ble që janë onën gjithçka, vëllai Hermesa gjithçka. Kom ble edhe vetë. Qa s'kom ble? Diamanta, Hermesa. Ato not. Po s'janë ato kozak interesant bre, gëm që po të them. Krejt mi pas diamantat, kur njeriu dëshpëron edhe nuk është realist edhe nuk është me të vërtet person. I drejt, për mu nuk vlen, unë jam qasi tipi, hiq, kejt i gjuj, mbërdhag i gjuj. E, për femnat rrit me një familje shumë pasun edhe s'më duket, s'mu ka duk kurr pasunia edhe senet. A po kupton se unë e di që kom pas shpinë teme, kom pas me ruje përpara fëmijë kur jam kon. Edhe për qata s'mu ka duk kurr interesant. Ë për kur jam lidh se s'm kanë bo përshtypje senet. Jam e kom pas gjithë atë ndjenjën me dashuru dhe me dashtën. Kjo është interesante une. Edhe që dhe s'm ka bo përshtypje dhuratat. I don't give a fuck. Fjolla, po... A je, a je normal o kozak që jam tu fol me ty unë Po, po, po me që jam te normal, shtëpia tu normal fol muhabet. jam, normal jam. Tani du me të pyet, cili ka Karrierë. Videoklipet që i bëj unë nër 20.000 euro harroje që Qa këngët vej tatën? Që ke më hitin më të fortë? Fucking bitch i ka thyer. Rregulla. Se ka emrin? Fucking bitch. FB. Prit. Edhe të ka pas, po Flori Mumajesi ka pas problem me arkivën, edhe të na e kanë heq videoklipin prej arkivës, se ka pas ekstrem shumë, imagjinoj në 2013 kur u dole ajo, milionëshin e ka kapën, vetë Noizin të kallëzon. Se qa, se qa ka bërë Noizi? Ma bëj kjo birja ke shirëp me shëdo. Noizi. Po, O erdhi Noizi, o Noiz, qa kere? Kjo është këngë e fortë. Po, e kom pas. Është e fortë sa. Kjo është sa të fortë. Ti është dru, dru në mal, Kjo po gllop në dorë. E fortë, e fortë kjo këngë. Tu duhet të jesh shumë spat me këtë këngë. Ta lëshosh pa dur.